Ndërkohë, kryeministri Albin Kurti bashkë me ministrin e Brendshëm Gjelal Sveçla mbajtën një konferencë për media ku folën për situatën veri. Kurti tha se ngjarjet atje ishin të nxitura e të financuara nga Serbia, derisa i falenderoi SBA-t e BE-n për rolin e tyre në qetësimin e situatës. Një dit pas zhvillimeve në veri të vendit, kryeministri Albin Kurti dhe ministri Brendshëm Gjelal Sveçla dolën në një konferencë për media ku theksuan se ngjarjet të mbrëmshme në veri ishin të nxitura dhe të orkestruara nga Serbia. Nuk do të lejojmë destabilizimin e rendit kushtetues demokratik të Republikës sonë, do të kujdesemi që të mbizotrojmë ligji dhe paqja për siguri dhe mirëqenje të të gjithë qytetarëve padalim. E kuptojmë prengën e faktorëve evropian dhe amerikan për efektin negativ të fushatës së dezinformimit mbi dy vendimet tona të 29 qershorit. Andaj kemi shprehur nga dishmërin tonë që zbatimi i këtyre vendimeve të shtyhet për 1 shtator me njëherë pasi të hiqen të gjitha barrikadat. Ndërkaq, ministri i punëve të brendshme Gjelal Sveçla bëri të ditur se kanë filluar hetimet pas zhvillimeve në veri. Nga zhvillimet e djeshme kemi 11 qytetar të Republikës së Kosovës të cilët janë të lënduar dhe të cilët kanë marrë trajtimet e nevojshme, ndërsa janë dëmtuar edhe disa vetura të qytetarëve si dhe të policisë së Kosovës nga strukturat kriminale, ilegale të armatosura dhe për këtë policia Kosovës tashmërisht ka fillu hetimin. Lidhur me rolin e bashkësisë ndërkombëtare në qetësimin e situatës, foli kryeministri Kurti. Kam biseduar me shkelqësitë e tyre, zotrinjtë Jose Borrell dhe Jeffrey Hovenier. I falenderoj për komunikimin e hapur dhe rolin e tyre. Në veçanti e çmoj lartë për kushtimin e ambasadorit amerikan, i cili i shqetësuar me situatën por si ne të tjerët, kontribuoj shumë mbrëm për zbutjen e gjendjes gjithnjë duke mbështetur shtetin dhe qeverin ton vendimet e qëndrimet ton. Kurti tha se masat e vendosura nga qeveria janë të ligjshme.